Situatë problematike është shfaqur në disa fshatra të rrethit të Korçës, ku përveç bllokimit dhe izolimit nga dëbora, për më tepër se 12 orë banorët po vuajnë edhe nga mungesa e energjisë elektrike, sipas drejtuesve të OSHE, ditën e nesër me disa punonjës do të jenë në këto zona për riparimin e defekteve, por për shkak të terrenit të vështirë, zgjidhja definitive mund të kërkojë më shumë kohë. Por për të diskutuar më shumë rreth situatës atje, do të kemi në lidhje Spartak Lazen, banor dhe mësues në fshatin Panarit të Korçës. Zoti Lazen, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si paraqitet situata atje? Atëherë, situata si kudo paraqitet e vështirë, por këtu në këtë fshat situata është akoma më e vështirë, për shkak se ky fshat ka rreth një muaj që nuk komunikon me asnjë dhe njësin administrative dhe asë me qytetin e Korçës. Kuptohet që dëbora dhe ngritat e funit e vështirësojnë edhe më tej situatën, basi e bën atë akoma më të vështirë. Po, si është furnizimi me energji elektrike? Pasi energjia elektrike ka gati 12 orë që është ndërprerë, si pasojë e rritet amortizuar, por dhe vështirësive që kanë krijuar kushtet e vështira të motit. Nuk dihet se sa do zgjasë kjo, sepse siç e thatë juve, ka paraqitet vështirësi për të bërë riparimin e tyre për shkak të dëborës dhe ngritjeve të shumta që shoqërojnë këtë ditë. Mirë, si funksionon furnizimi me ushqime apo medikamente apo ka pasur probleme shëndetësore pasi jemi edhe në një kohë të vështirë, pandemia është prezente? Po. Atëherë, me qenë se banorët e fshatit, paka shumë janë mësuar me kushtet e vështira, një pjesë të furnizimeve me ushqime e kanë bërë. Por, kjo sasi po shkon drejt fundit, basi nuk kanë programuar që konzgjatja e blokimit të rrugës të ishte kaq e gjatë. Sigurisht që një pjesë e familjeve kanë nevoja emergjente për ushqime dhe gjithashtu dhe për medikamente ilaçe. Për të thimur të kronik, është bërë dërgimi i një pjesë e medikamentesh nga mjeku, por ka edhe nevoja të tjera, mbasi detyrimisht furnizimi me medikamente në këto kushte është dhe paraqitet mjaft i vështirë. Aktualisht, falë Zotit, nuk ka probleme shëndetësore, por nuk përjashtohen që këto mund të jenë shumë shpejt prezente. A keni kontaktuar me autoritetet përkatëse për ndërhyrje në këtë zonë, për hapjen e qarkullimit, cili ka qenë reagimi tyre? Sigurisht që kemi kontaktuar, madje edhe një grupi Euronews Albania ka qenë, një grup gazetarësh ka qenë këtu në teren, dhe reagimi tyre ka qenë mirë kuptues, por ka qenë e pamundur për mjetet që disponon bashkia për të bërë hapjen e kësaj rrugë. Në qoftë se deri tani ka qenë e pamundur, ose deri tani le të themi ka pasur një farë mirë kuptimi, besoj se mbas këtyre rreshtjeve të fundit, kjo bëhet më imediate dhe duhet të shikohen bashkëpunimi me struktura të tjera për të mundur hapjen sa më pak kësaj rruge. Zoti Lazen, faleminderit shumë që ishit sot me ne. Uroj që të zgjidhet sa më shpejt ky problem. Dhe faleminderit që bëni të mundur sensibilizimin për vështirësitë që kanë këta banorë në këto kushte. Është detyra jonë. Faleminderit.